Kërkesa për anëtarësime të reja të simpatizantëve me qëllim që të merrnin pjesë në votimet për kandidatët e primareve më 14 orë është bërë shkak i konfliktit, i cili u shoqërua dhe me të shtona me armë zjarri në dekën e Partisë Demokratike në Kurbin, mbrëmjen e së hënës. Ngjarja ka ndodhur mbrëmjen e kësaj të hënë gjatë një takimi të kësaj force politike dhe sipas burimeve, Van Rrica, i cili mbështeste kandidatin Edmond Shkoza, kishte kërkuar anëtarësimin e disa simpatizantëve, por kjo është kundërshtuar nga nën kryetari i degës së Partisë Demokratike të rithemelimit Kastriot Marku me pretendimin se kishte përfunduar afati anëtarësimeve. Në debate sipër, Van Rrica ka qelluar me armë zjarri pistolet në korridoret e zyrave të Partisë Demokratike dhe më pas është larguar, por fatmirësisht nuk ka patur persona të lënduar. Në lidhje me ngjarjen, policia ka shpallur në kërkim mbrëmjen e kaluar 53 vjeçarin Rrica, i cili rezulton të jetë punonjës si një policie private në Laç. Ndaj tij janë ngritur akuzat mbajtje pa leje armëve, armëve shpërthyese dhe municionit kanosje dhe prishje e qetësisë publike. Gjithashtu në cilësinë e provës materiale u sekuestruar një armë zjarri pistolet me të cilën dyshohet të ketë qelluar anëtari i Partisë Demokratike Van Rrica, si dhe gëzhojat e gjetura në vendin e ngjarjes. Konflikti ndodhi gjatë një takimi të kandidatëve të primareve me kryesinë e Partisë Demokratike në Kurbin. Ndërkohë, në mëngjesin e së martës, anëtari i Partisë Demokratike Van Rrica, i cili qelloi me armë zjarri mbrëmjen e kaluar në takimin e demokratëve të Berishës, ka rënë në prangat e policisë ku edhe pohetohet e gjithë ngjarja e ndodhur mbrëmjen e kaluar, ndërsa ndaj tij rëndojnë disa akuza.